Besimi Ortodoks, vëllimi 3, shkrimi i shenjë dhe historia e kishës. Një manual elementari kishës ortodokse, shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko, përkthyer nga mitropoliti i Korçës, Imzot Joan Pelushi. Shekulli 16, pjesa e dytë. Unioni i Breck-Litovskit. Shekulli 16, pas zhvillimin e mbretërisë polako-lituane në kufijtë perëndimor të Rusisë. Në vitin 1569, Polonia dhe Lituania ishin bërë një nën Sigismundin. Mbretëria kishte marrë segmente të tokave ruse në lindje deri në Kiev, territore të populluara pothuaj kryesisht nga të krishterë ortodoksë. Jezuitët kishin hyrë në këtë territor më parë, duke prurë mësimin dhe praktikat latine. Rezultat i kësaj ishte Unioni i Breck-Litovskit në vitin 1596, me anë të cilit, peshkopët ortodoks të zonës bën një bashkim me kishën romane mbi bazën e marrëveshjes së arritur në Firenze një shekull më parë. Rritet dhe zakonet e kishës për masat e besimtarve ortodoks që u morën në Unia mbetën të njëjta. Hierarkia kishtare, udhëheqja klerikale dhe akademike e kishës ishte e vendosur totalisht në disiplinën latine dhe doktrinën e papatit roman. Ky bashkimi 1596 mbeti, në fakt, në territoret të cilat vazhduan të ishin në sundimin e qeverive jo ortodokse të Polonisë, Austro-Hungarisë dhe Çekoslovakisë. Qysh prej fillimit të saj, lëvizja uniate u ndesh me një kundërshtim të fortë. Kundërshtarët ishin kryesisht ortodoks laik, të cilët ishin të organizuar në vllazëri dhe bekuar nga patriku Jeremia i Konstantinopojës për të mbrojtur besimin ortodoks, qysh prej vitit 1588. Në fillim, lëvizja anti-uniate u ndihmua nga përdorimi i shtypshkronjës së Ivan Fedorovit. Ky njeri u përzu nga Moska prej Ivanit të tretë për shkak zbulimin diabolik të tij. Në gjysmën e dytë të shekullit 16, patrikët e lindjes ishin në kontakt me reformatorët protestantë në perëndim. Jeremia i dytë, mbas një studimi të kujdesshëm të konfesionit të Augsburgut, i cili ju dërgua ati për shqyrtim, deklaroi fort se mësimet luteriane ishin heretike. Gjatë të njëjtës periud, Shën Gjergji dhe Shën Joani i Ri ushtuan në listën e shenjtorve të kishës për martirizimin e tyre nën muslimanët. Të tjerë shenjtor grek të kësaj kohë ishin Shën Visarioni, peshkopi i Larisës, dhe Shën Filotheu i Athinës. Perëndimi në shekullin e 16 kaloi në për reformën protestante dhe kundër reformën e kishës katolike. Martin Luteri, Jean Calvini dhe Ulrik Zwingli udhëhoqën lëvizjen reformiste në kontinentin evropian. Ata sulmonin abuzimet praktike të kishës romane, si edhe mësimet e saj zyrtare. Mbreti Henry i 8 themeloi kishën anglikane me anë të aktit të supremacisë në vitin 1534 dhe John Knox soli besimin kalvinist në Skoci. Kisha katolike mbajti sinodin e Trentos, i cili formuloi zyrtarisht doktrinat e purgatorit, indulgencave, transubstanciacionin e bukës dhe verës në Eukaristi dhe pozicionit të tjera të sulmuara dhe dënuara nga protestantët. Pozicioni protestant bazohet në doktrinën e justifikimit nga hiri vetëm në përmjet besimit. Bibla është i vetmi autoritet kishtar
e interpretuar drejt për drejt nga çdo besimtar në frymëzimin e Perëndis. Jeta misterore e kishës është reduktuar në pagëzimin dhe darkën e Zotit, që është kuptuar kryesisht si një ushqim përkujtimor, jo në kuptimin e flijimit. Sinodi i Trentos riforcoi doktrinën e supremacisë së Papës së Romës dhe autoritetin e hierarkisë së kishës. Të dyja këto doktrina ishin objektet kryesore të sulmit protestant. Kundër reforma romane u udhëhoq nga jezuitët. Shoqëria e Jesuit u themelua në vitin 1534 nga Ignati i Loyolës me qëllimin kryesor për të mbrojtur papatin roman. Francesc Javier ishte jezuiti i famshëm misionar që arriti në lindjen e larkët gjatë kësaj periudhe. Jezuiti holandez Pieter Canisius e udhëhoqi kundër reformën në Gjermani, duke shkruar katekizmin e tij të famshëm, i cili u bë një tekst standard i katolicizmit post-reformist. Në Spanjë, autorët mistik Teresa e Avilës dhe Joani i Kryqit po udhëheqnin reformën e jetës fetare të kishës romane. Në Gjenevë, peshkopi roman François de Sales po shkruante veprën e tij rreth jetës shpirtërore. Gjatë kësaj kohe, artisti Tizian po pikturonte dhe muzikanti Palestrina po prodhonte kompozimet e tij madhështore, të cilat u përdorën në kishën romane. Shekulli 17. Në shekullin e 17, Rusia hyri në kohën e trazirave. Boris Godunov, i cili sundoi prej vitit 1598, vdiq në vitin 1605. Vasil Shuinski sundoi deri në vitin 1610, kur u kurorzua një car polak. Gjatë kësaj kohe të trazimit social, polakët e vun vendin nën kontrollin e tyre. Ata i kapun Moskën dhe manastirin e Shënsergjit. Patriku Gjermogjen, udhëheqës i kombëtar, u burgos dhe e lan të vdiste nga uria në vitin 1612, më vonë u kanonizua si shenjt. Qysh prej mbarimit të mbretërimit të Ivanit të Tretë, Rusia u rrethua me ngatërresa politike, uri dhe fatkeqësi kombëtare. Shën Juliana Osorgini u lavdërua nga kisha në kanonizimin e saj për kujtesin, dashurinë e saj për dëllimtare, për njerëzit që vuanin. Koha e trazirave u pasua në Rusinë e Veriut nga skizma e besimtarëve të vjetër. Mihail Romanov u kurorzua car në vitin 1613. Ati i tij Filareti u bë patrik i kishës dhe sundimtari aktual i vendit në vitin 1619. Nga viti 1645 deri në 1676, Alex Romanov, një njeri i devotshëm dhe besimtar, sundoi si car. Në 1652, Aleksi zgjodhi mitropolitin mjaft të njohur dhe të talentuar të Novgorodit, Nikon, si patrik të kishës ruse. Në fillim, Nikoni e refuzoi këtë pozitë. Ai pranoi kur mori zotërimin e udhëheqësve të kishës dhe të shtetit, se ata do t'i bindeshin pa më dyshje ungjimve, kanoneve, etërve të kishës dhe ati personalisht si atit dhe kryebariu të kishës ruse. Gjatë kreshmës së madhe në 1653, Nikoni filloi reformën e praktikave të kishës që po e coptonin kishën dhe kombin. Reformat e Nikonit ishin të arsyeshme dhe jo revolucionare për standardet moderne. Ato kërkonin rregullimin e praktikave liturgjike ruse në përputhje me ato të kishave të tjera ortodokse lindore. Ato kërkonin korrektimin e fjalëve dhe gabimeve në shkrim të teksteve liturgjike. Konkretisht, kjo reform kishte qëllim që rusët ta bënin kryqin me tre gishta në vend të dy gishtave, ta këndonin Aliluja tre herë gjatë psalmodhis në vend të dy herë dhe të bënte ndryshime të tilla të ngjashme. Në Rusinë e kohës së Nikonit, reforma të tilla që duken të vogla sot ishin shpërthyese. Ato e mohonin drejt për drejt teorinë
e Romës së Tretë dhe praktikave të kishës të shtetit rus. Ato e vendosnin ortodoksin ruse në kontrolin e patriarkanave të lindjes që aktualisht po vuanin në Turqit për shkak të mëkateve të tyre si pas mendësisë ruse. Në 1657, car Aleksi u kthye nga luftimet në frontin polak dhe e gjeti kishën dhe kombin në kaos. Kundërshtimin ndaj Nikonit kryesoi nga priftërinë e enorive, të cilët vetë po konsideroheshin reformator, nga që ata kishin kërkuar një kthim ndër njerëzit tek bindja strikte ndaj riteve dhe zakoneve tradicionale të kishës ruse. Nikoni, që vepronte si regjenti i carit në mungesë të tij, kishte besim se Aleksi do ta mbështeste në veprimet e tij, duke dënuar ata që ishin të pabindur ndaj atij, si ati dhe kryebariu i kishës ruse. Por cari nuk ishte i kënaqur me veprimin e Nikonit. Deklarimi i tij hapur i pakënaqësisë e bëri Patrikun që të jepte dorëheqjen në 1658, mbasi e qortoi carin publikisht. Nga ajo kohë deri në 1666, Rusia nuk pati Patrik. Aleksi u përpoq të pajtoje me Nikonin për mëkot. Në 1666, Patrikët e lindjes u këshilluan. Një sinod u thirr në Moskë, i kryesuar nga peshkopët e Aleksandrisë dhe Antiokisë. Ai u kurdis nga mitropoliti i paskrupullt i Gazës, Pais Ligaridhi. Së pari, sinodi që kishëroi kundërshtarët e reformës së Nikonit, disa milion besimtar nga kisha. Këta kundërshtarë të Nikonit, të udhëhequr nga kryeprifti i Avakum, u quajtën besimtarët e vjetër ose ritualistët e vjetër. Pastaj sinodi e zhveshi Nikonin për dezertimin nga detyra dhe për mos respektimin e treguar ndaj carit. Sinodi nuk e pranoi zyrtarisht sinodin e 100 kapitujve që ishte mbajtur në 1551, më i nderuari nga soborët e kishës ruse. Kështu, sinodi 1666-67 e mohoi teorinë e Romës së Tretë dhe supremacinë e pretenduar të kishës ruse mbi të gjitha kishat e tjera. Nikoni mbeti në arrest derisa vdiq në 1681. Ndonë se a i kur nuk e ndryshoj pozicionin e ti dhe kur nuk e braktisi kundërshtimin e ti ndaj sinodit të 1666-67, a i u varos në kish me gjithinitetin patriarkal. Kundërshtarët e Nikonit, besimtarët e vjetër sektar, nuk e pranuan sinodin dhe shkuan në skizëm me kishën zyrtare ruse. U dhëheqësit e tyre, si Avakumi, undoqën dhe u persekutuan mizorisht. Ata u internuan dhe u dënuan me punë të rëndë, gjë që i bëri të dashur në masat e popullit, të cilët e mbajtën frymën e tyre rigoroze, konservative dhe të paepur. Kryeprifti Avakum u dogji gjallë së bashku me tre mbështetësit e tij në 1682 për blasfemi të rënda, të loshuara kundër carit dhe familjes së tij. Autobiografia e tij është bërë klasike në literaturën ruse. Në 1682, Pietri i Madh u bë car. Përpjekja e tij ekstreme dhe dhunshme për ta oksidentalizuar Rusinë dhe kundërvënja e tij e ashpër ndaj mënyrës tradicionale ruse i bën kundërshtarët të mendonin për të si antikrishti. Besimtarët e vjetër, në dëshirën e tyre për të ruajtur të pastër besimin ortodoks dhe ritualet e Rusisë, arritën t'i ruanin format e vjetra ruse, të ikonografisë dhe psaljes liturgjike, të cilat përndryshe do të kishin humbur në histori. Dëgjuat, Besimi Ortodoks, Vëllimi 3, Shkrimi i Shenjtë dhe Historia e Kishës, një manual elementar i Kishës Ortodokse shkruar nga protopresbiter Thomas Hopko dhe përkthyer nga mitropoliti i Korçës Imzot Joan Pelushi.
Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.